Nëna plak rriti pesë djem, djem të bukur si azgan, që të pestë djem të ngritën, edhe në emigrim van. Erdhi koha nëna s'mundet të marrë dot një gotë me ujë. Pesë vëllezrit hedhin shortin, nënën t'ja ngecin dikujë. Këmba doras nëna plakë, hap syrtarin e bufesë, do të shkruaj testamentin, po nuk di kush ka më besë. Hidhen nuset hop përpjetë, nënën do ta shërbej vetë, nga e madhja tek e vogla, asnjëra s'do më kurbet. Thanë kush e di ç'ka nëna, tokë apo pasuri, u lëshuan grykëzënat, e mbaj unë e mban ti. Erdhi dita nëna plakë, thirri djem e nuse bashkë, që t'ju linte testamentin, se për të qe fundi darkë. I përqafoi me radhë, nuse e djem e miq e shok, dhe lexoi testamentin, asgjë s'pat nëna që trok. Ju tha djem hallall ua bëra, gjumështin që ua kam dhënë, po mos flisja për qa prona, harruat që më keni nënë. As kam leke, s'kam asete, as kam prone, as kam tokë, që mos mbesja pa hyzmete, gënjeva bi se jam trok. Edhe mbylli sytë nëna, s'pa me se ç'u bë me të, se e shana se e mburën, s'do t'ja di se s'është më. Ja, kështu se e harroni, se sa vlen nëna në jetë, kush di ta kujdesë nënën, veç bekime do të ketë.